Laura, Laura, goca mos u dorëzoni, a rovi, rovi, më shpëtoi jetën mua ajo. Ajo më shpëtoi mu, ma ngrejti kokën ajo mu. Parfuma, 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 zemrat e mia, o zot, o zot, o zot, parfuma. O shpirti im, o shpirti im, o zemrat e mia. Parfuma, ka zot, ka zot, ka zot, ka zot. Ka zot, ka zot, ka zot. 700 veta tërbo bythqim, se u ngrejt audienca, bythqim o. Tërbo, mos ma ma me dorë aty. Mos më fol më kështu. Parfum, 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 o zot, o zot, o zot. Mos Rovi ta hëngsha zemrën, faleminderit e gjithë dhe kush më ka respektu, jeni të mrekullueshëm. Mos gjuni asgjë. S'ka ç'të bëj ajo vetëm e shkreta, nuk ka ç'të bëj vetëm. Zemrën Rovi dhe ju gjithë tjerat ju rujt. Zoti. Ja hëngsha mutin gjithëve, se më keni majt me bukë. Unë ja di për nder tërë jetën. Mua. E mori bythqimi, e mori normal. Dënimin. Me, kor me korrupsion. Tani në gjo, është live i 1200, s'ke kërcy, do kërcesh ding dingun, po shumë fuqishëm që të shkoj live i 2000, na bësh punë të lëpa. Qa, me këtë ding ding ky. E, po kërcej e, gërë shoku. Ju ngrefët po kari me ding dingun këtij apo ça? Me po ja shif qeni rob kujt i ngrefet kari me dy. Zoti madh, o rovi o shpirt, të dua nuk do të harroj kurrë për zotin. Gjej këngën e Perlat Sheqerit. Ej, prit një minutë. Shkruaj ah. Perlat Sheqeri. Perlat Sheqeri. Sheqeri? Po. Po cila kongë? O vaj, cila kongë, një minutë. Cila kongë se ka shumë? Ja ta shkruaj. Faleminderit o njerëz, faleminderit shumë. Pa biznes e pa biznes e pa para. Pa biznes e pa para, ha, okay, e gjeta. Pa biznes e pa para.